Diteré na fokeré. Ok, mam samolej, sot e kini një video, një super video. Një prank që akum po u vejzit. Zhime t'i këm kry, edhe shko është taj prank. Nështë t'i kini po pri thamë e lëtë edhe pri titullit. E kom unë i kronë dhe veshve, edhe e kom shti kronën e veshve. Në vesh, edhe kom prit me reagu. Mirë po, a ka reagu, a s'ka reagu, e shini në vazhdim. Para se mja njës video, edhe një shka të të bebo. E bo like videon, edhe subscribe. Edhe vazhdoj me videon. Vam pune eki. A se një që eqa? Që pëse kini që eki po të kronë në vesh? Njeri a pune kështë edhe ma e kilon. Kire mu? Kire mu? A se së më këshirë ti, mu më të këshirë. Ok, mam family, už ti nějak čito, to je dítu video, ale taš, ta byla profundní, že věc, která skéně mu gám pro mokrý, že to je fajn, že jsi někdy si viděl na iPhone, Shpresoj me ju pëlqy, mos harroni me bë like, share, subscribe, edhe shihemi në video tjetër. Peace out!